Ku toni që të fundet nuk do t'i vishni më. Të fundet, ja, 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 ja. Se vin ma, jo vëtëm kur rëtullot, po dhe me duar kur e më shkajnë. O ka ta grepa ke kratë, ku që e mërë fuqin në vetër, nuk e kuptoj. Api minon kratë që anë është ngri. I të një kratë të hapura. Bravo. Nese, jemi center of Tirana. In the center of Tirana. You arrive your destination. Yeah. Oke, qendra Tiranës. Ku je qendra Tiranës? Mrapa muzeut luftës. Po nuk është qendra Tiranës, është mu qendra Tiranës. Mu ke qendra Tiranës. Në fakt, jo më larkë se dje, pati një protest nga Partia Demokratike, me gjithë se u komentua si shëgjëri se tjerë, që e lajmëroi Lulbasha, sekretari Partisë Demokratike, pra opozita, ajde një tha për motive që a i dinë shumë mirë. Ta regulojmë këtë shtetë, ta bëjmë këtë qeverita. Që nuk doli këtë luni e rë, thoshe, mos ajde një se po vi vetë për të rgullu Tiranë, se është bo Tirana për faqit zesë. Gro pak ne, gro pa ne. Ndiki pak marë qapjetët, i thejmë në italianët. Vëtëm një pyetje i bëj lullit, pëse nuk nga thret njerë që të marim gjithë ka një plakë, vëtëm nga të rego ku blien, mor buri. Po, po. Ja, më thuj, të filan firmë blien këto plakat, shkojmë unë, saj mjetë, blejmë gjithë një plakat dhe t'i sielim plakat, vëtëm shtroje. Ku t'i sielim e? Ja, do kushtoj një plakë 500 lek. Ja, 500. Jo, minon, jo. E morën plakën? Po. E din. Jo, plaka nuk duhet shumë. Se si. Plaka kapet, që të shkoj... Kapi 3-4 meta për je, bukur. Dijin i pak, mrapa muzeut, luftës, dikurshëm, dhe shakoma, dhe për para restorant pjatës dikurshme. Më falj, i thonë muzeu luftës se tashi po ndodhë një luft aty dhe janë prishtë trotuarët, apo është bërë luftë? Jam të më që lufta nacional shqiptare, aty është dhe bluzja që Malstafës, aty janë dhe këto topat dhe mërtaja, edhe kolera e saj kohë. Që dhanë jetën për tubokiket, edhe subokiket. Digjini pak qytetarët dhe trotuarët një kosisht, në mes të Tiranës, o, si s'na ha martja ne, po, shumë shpejt do të kemi zjedhe vendore, një tjetër krijetar do vi, e me ndërteje një më të madhë do bëj për Tiranën. Problemi është që do jeti njëti, edhe një më të madhë do bëj për sëri për Tiranën. Oke, që nuk do ndrojë, thue? A, jo, nuk do ndrojë. Ja, minon pa e dojë Tiranën, edhe Tirana e dojë atë. Oke, bukur. Dice! Në një kohë kur Lulzim Basha bën thirrje të bashkohemi protestave anë mbar vendit, pikërisht për të ndryshuar politikat e këtij vendi, në fakt ai ka harruar kryeqytetin që e menaxhonte vetë. Nuk ka vënë dorë në rregullimin e këtyre trotuareve që ndodhen në gjendje shumë skandaloze, pikërisht pas Muzeut Historik Kombëtar në zemër të kryeqytetit. Todo reste, borrichaye, huamal me birra, oh, oh, oh. Tutmoy chayao, tutmoy chayao, huamal me roda, oh, oh, oh. Todo reste, borrichaye, huamal me birra, oh, oh, oh. Peshku qelbet na kohat e gjen gjagji. He's not bad! Kto? Kush doj bej? A i që ka për të berë këto, a i është arratisur, isha latë në këtë e të shnosh. Mos se vrisi mendje fare se më keqë ka ku vete. Kemi halët tona më keqë se trotuarët. I vitër jam dhe mund të rëzohen. Do mëse me e së të palë. Mund të më hasë kamë këtu në të gurë, të gropa të më të bje. Që shiko se si janë plagët, në qofë se kemi zemër, në shumë kemi marë fundë. Do të ketë kujdes qeveria të regulloj se do thynë qafën të huaj dhe mirë ne kemi thynë qafën me kohë. Ashtë njëti mentalitet projektus, njëti mentalitet menagjus i ndërtimit rrugve, dhe tëtë akoma s'kemi mërimi ka përcuje, ka përndi. Skandal. Edhe dje që po kalojshim me motrat, deshë rëdzova. Më kitë nuk bëhet më. Bitë gjitha këtu vinë parlamentarët, për në vjejdi rama, me gjithë. Vinë edhe hajnë drekohen këtu, ke pjaca. Hajnë dhe një drek të mirë. Ku kalojnë? A shofin, a kanë sytë në badhë me pa, apo nuk kanë sytë në badhë? Se si e lejnë këtë pjatë në këtë mizerabële, diku i thonë mizerabë, shumë keqë. Besojmë që tani duhet shtrohet kjo rrugës, se këshu me ndojmë vjen koha e zjedhëve dhe shtrohet, bëhet diçka ne, nuk dim që atë bëjmë. Ka 200 vjetë që së shtru farë kjo rrugë, shive të rëduarë që është, sidomos kjo puseta këtu rëzohen njerëzit dhe nuk është bërë asgjë nga bashkia. Urdo, nuk të gjithë qeveritarë dhe nuk ka një njëri të dvi që mos të ta shikojnë këtë rrugë tuk të këtë pjaca. Ne jemi shumë të indinjumë, kur do merë, qa do bëtë për këtë rrugë?
Atë kujtohet, ti e mban mend, ka qenë një libër... Një sekund, një sekund, jo t'i dojmë. Jo m'falë, se një sekund, e kam shok, e mban mend? Jo minon, jo. Atë pauzën e du... Okay. A e mban... Rije, mu shumë e frym. Jo, shi, shi. A e mban... Prit, prit. Cigare. Men... Po, minon, po, po, po. Atë kujtohet libri Dreri trotuareve? Yes. Atë ka shku me ku është Dreri? Ka thyrë këmbët në këto trotuare. Okay, okay. Është Zana Çulit ai? Po. Djana. Djana Çulit, Zana Çulit. Jo Zana Çulit. E mami më se nga darova tash njerëz jemi gafa bëj. Gafa jemi njerëz bëjmë. Keni vetë pas pak. Vetë pas pak. Ju njoftoj të gjithëve për të gjithë ata që duan të shikojnë emisionet tona, mund të klikojnë në youtube.redaksia dhe çathu të shfaqet atje. Pra, është kjo. Sa po e the gabim? Se më çare, çathu redaksia. Ah, më fal, më fal. Kanali jo në YouTube. Aha. Në YouTube. Në MyTube, në tube tona. Leti bim tuba dhe për YouTube. Bjeri!